Ka dështuar edhe përpjekja e 9 merat për konstituimin e Kuvendit të Kosovës, edhe pse u duk se mund të kishte një zgjidhje pas një takimi me Albin Kurti të vetëvendosjes dhe Memli Kresniqi të PDK-s në seancën plenare. Nuk pati asnjë reflektim. Vetmja gjë që ishte ndryshe ishte një manovër e cila rezultoi e dështuar për të ndryshuar procedurën e votimit. Kësaj here kryesuesi i seancës konstituitive Avni Dehari propozoi që votimi për kryetar të Kuvendit të bëjë në mënyrë të fshehtë me flet votimi fizike, por ky propozim nuk u miratua. Për të votuan vetëm 55 deputet. Memli Kresniqi quajti propozimin për votimin e kryetarit të Kuvendit në mënyrë të fshehtë si tallje me Kuvendin e Kosovës, ndërsa LDK-ja tha se kjo është arbitrare, jo kushtetuese. AK-ja më tej reagoi duke deklaruar se nuk do të bëhet pjesë e saj. Seanca konstitutive do të vazhdoj për të 10 herë me 3 maj në orën 10, bëri të ditur kryesuesi i kësaj seance Avni Dehari. Seanca konstitutive është detyrim të mbahet çdo 48 orë pas ndërprerjes së saj.